Çebadi dhe pulat e lagjes time Spartak Ngjela nxjerr prapa skenat nga Selia Blu dhe e paralajmëron tërmet politik. Avokati Spartak Ngjela u shpreh se Basha tashmë është ftuar nga Washingtoni dhe se Shtetet e Bashkuara të Amerikës e dinin se Partia Demokratike drejtohej nga Berisha por e preng të dualitet. Për Ngjelën takimi i stisur Basha Balla Veliaj është nën presionin e humbësit nga Berisha. Nuk kanë pasur marrëdhënie me Washingtonin ta, Partia Demokratike kur. Tani është ftuar Basha. Ata e dinin që partia drejtohej nga Saliu, ata dinë edhe pulat e lagjes time. Atë dualitet ata e prenë. Shenjat janë u duhet Partia Demokratike për interesat e tyre. Por s'mund ta lënë ata një parti 20 vjet. Po bëjnë gjithë lojën që Partia Demokratike me Bashën të vinë në pushtet. Këtë tjetri nuk e pranojnë. Ka pragmatizëm në optikën e Partisë Demokratike. Çrëndsi ka nëse ke dashuri për Saliun. Politika është pragmatizëm, mbi të gjitha është interes. Unë vurare që ata e pritën me entuziazëm largimin që i bëri Basha Saliut. Politika amerikane nuk ndryshon, është e ngrirë me 50 grad minus. Ndryshoj gjë politika e Trumpit, e kanë doktrinat absolute. Ne si shoqëri kemi një ngërç, kemi vetëm një të majtë. Ka vetëm parti të majtë, partia djathtë ishte inexistente. Basha e mori këtë iniciativë dhe me 1/3 e forcës shpirtërore përjashtoi Saliu nga grupi parlamentar. Ai nuk diti ta trajtoi sepse e ndjeu rrezikun. Basha po tenton drejt karrierës lartë. Çdo keq që kanë këta që Basha të vinë në pushtet, këta thonë që nuk mund të vinë në pushtet si është bashkuar me Ballën. E kuptoni çfarë logjike? Vajti u takua me Ballën në një rast tekjeje. E gjithë kjo është nën presionin e humbësit, është shprehur Ngjela.